Ka ardhur një moment që kena dash mu transferu Prishtinë për punë. Po folim për një picë napoletane që në Prishtinë sa po ka hi në treg. Kena vendos me alo emrin Ti Amo, që në shqip do me thonë të dua. Kam i shku mas pare për herën e parë në 2009 në Itali, për studime dhe tani për punë, po arsye që kom shku mas shumë të jo ka atje veç për me pas një t'ardhme më të mirë. Kom fillu me studiu edhe tani mas nisa kohë kom fillu edhe me punu bashk, i kom ndërpre studimet edhe i kom përkushtu shumë punës, kom vazhdu me punu edhe kom punu tonë kohën deri sa ka ardhë edhe Alberti. Alberti ka ardhë mas 4-5 vjetë dikur kur i kom bo në Itali, edhe tani kena vazhdu me bashkëpunu bashk edhe me punu bashk për të njëjtin brand, për një kohë caktuar në dikon jashtë 7-8 vjetë, më i me thonë, për 2016-17 që të dikon.